Erika dhe Enkeleda janë tre konkurente sa të veçanta, aq edhe luftarake. Sa të bindura për ta shijuar këtë eksperiencë, aq edhe të gatshme për të fituar këtë luftë me fustane të bardhë. Ato do të shkojnë në dasmat e njëra tjetrës, do të kërcejnë dhe do të komentojnë zgjedhjet e nuseve konkurente. Pa harruar këtu edhe burrat. Historia e pare dashuris vjen nga Suedia për të kurorzuar në Shqipëri. Ashtu si kurse edhe ky qytet i gjallë, nusja e parë që do të prezantojmë reflekton energji. Ajo është Erika, 26 vjeç. Kjo vajzë çame nga Saranda është goditur nga shigjeta e ëngjëllit të dashurisë në Greqi, ku së bashku me shkëlzenin kanë kaluar jo pak vite të vështira e migracioni. E pikërisht, këto vite të vështira e nisën drejt një rrugëtimi të ri në Suedi. Rastësisht një ditë që vëshkoja për të puna, u takova me një zonjë shqiptare në tren, edhe më thotë, pse sikën, mirë neve që jemi në një moshë të madhe dhe rinë këtu, po ju të rinë, që po bëni? Një, dy, do ikim, një fesham, do ikim. Shkërzeni e priti shumë qetë, saj që dhe unë u friksova, më duke se këfo më talpe. Të tjesh emigrant, për herë të dytë, në vend tjetër, e ishe shumë e vështirë. Për te të gjitha vështirësive, Erika dhe Shkëlzeni ndihen mirë për jetën që kanë ndërtuar. Tashmë, Erika punon si parukjere në një qendër estetike, ndërsa Shkëlzeni e ka gjetur veten në profesionin e ti. A i ishte 12 vjeç kur nisi të bëjë mobiljet e para në Greqi. Ishte e një mike e përbashkët e Erikës dhe Shkëlzenit, ajo që do t'i prezanton të bashk. Vështirë të besosh se një greke do t'ishte e kumbare e dashurisë se një djali shqiptar me një sarandiote çane. Por këtë histori në rëfejnë dy të dashuruarit. Historia tonë nisi para 5 vjetësh, kur shoqja ime më tha që një çun që është marangoz. Është shumë gocë e mirë dhe është vajzë shumë e bukur. Më tha ta tregoj po deshi tha në Facebook. Tha, do të njohim ti atë çunin se është shqiptar sepse ai është grek. Dhe unë i thash, jo, nuk më intereson. Ma tregoj, edhe më pëlqeu shumë. Kur më prezantoi me emrin, shkëlqen thash, "U, ç'është ky emër? Emër Mali, nuk më pëlqeu." Po mirë, më pëlqeu ai. When I look into your eyes, it's like watching the night sky. Që prej ati momenti, Shkëlzeni do të sajon të takime. Nëse cilin prej tyre, a i do t'i kërkon të gjdo dite më shumë, dhe në fakt, në pak dit, arriti t'a puthë dhe Erikën. Vajzë shumë e vështim, fillim, si vajzë shqiptare, si shte thjesht. Kërcenim. Së më prekte, se prekja, e shikoja, më shikon dhe i qeshja, e më në fund, se si u bë vetë nga kërcimi, një të kësirë kur izin të dy u bë pa e kuptuar këshu, u pufëm. Por, jo gjithë shka ka qene thjesht. Lidhja e tyre është ronditur disa herë nga gjelozia. Ne me Riselin një mindarë shumë e besoj. Dhe shkaket kanë qenë gjelozia. Ne ishim një vit bashke dhe ishim behar i parë që dhe mamë dhe babi do më lënë të veja pushime. Dhe kisha bërë shumë plan. Dhe e më tha po, edhe mua kur më lëtë të punoj për ditë shka, edhe të kërkoj. Edhe mua të fëllë dhe shumë, thua shjo. Pa, e shkëm me pushime me shokit dhe unë. Facebook po thoi kisha të përditësëm që kontrolloja ku ishte, ca bënde. Unë kisha parë në Facebook se Shkëlzeni kishte vënë një foto me një gotë shumë të bukur, edhe u bëra xheloze. Edhe kështu që çdo natë që dilja me shoqet për kafe, bëhesha aq që e bukur. Dhe ka qenë koha më vështirë, po mu se kam humbë, po thoi se aq ditë sa i kemi qenë darë, po thoi se aq kili kam humbë. Bëhesha dhe më shumë xheloz, po nga një ndjesha dhe shumë budala, që e lash t'i këtë vetëm. Kuptova se nuk jetu e do t'pa Arisel. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. Për te të gjitha luhative që ka patur lidhja e tyre,
Erika dhe Shkëlzeni do të ndryshonin shumë çka nga vetja në emër të një dashurie që ata janë gati ta kurorëzojnë. I am so happy that you're mine. Propozimi duhet të ishte shumë romantik për Erikën. Dhe Shkëlzeni, duke e se deri në momentin e fundit, i kishte planifikuar edhe detajet më të vogla. Por, gjërat do të dilnin jashtë parashikimeve, pikërisht në momentin final. Ula afër aty ke piano, dhe i thashë do më mbytesh pak syt. Kur hapi syt, shiko drejt, nuk më shifte mu. Më shëf isha në tokë. Isha ullu në gjunjë. Dhe që po të thangriu, thë se do bëhemi rezili. Në atë moment i thashë do të bësh mamaja fëmijëve të mi, do të bësh gruaja ime, i thashë gjitha për je. Dhe kur shëfu nazën nga kibitë dhe djeli, dhe e shkëllëtjen dhe shumë, ua, ku e kjetë këti? Hartove kjetë legat që kishim? Ku e mërë këtë? Por, në fund, Erika i tha po, dhe një tjetër po, nga ato që zgjasin për gjithë jetën e pret sërish. Gati për të hedhur hapin drejt altarit, Erika me zi pret që të zgjedh fustanin e nusëris. Ideja e Eriseldës që kur erdhi ishte për një fustan të linjave të ngushta. Edhe i kishte dy fustane të tjera, kështu që donte të zgjidhte atë që i mungonte. Jo mbase sirena e vërtet, diçka më alfa në mënyrën se si tregon siluetën e trupit. Them të drejtën, më pëlqen, shumë i bukur, por me që jam në stilin më të thjeshtë, doja diçka më klasike. Mendoj se Eri çfarë lloj gjëje që të veshin do shkonte shumë. Në vila nuk është thjesht se shkunata, por është si motor dhe shoqja ime që më kanë ndihmuar gjithë të kohë për organizimin e dasmës dhe më ka qëndruar në krah. Është edhe privilegj thjesht të shoqërosh çiftin gjatë zgjedhjeve të tyre, sepse është diçka e bukur, se ne kemi përzgjedhur disa për të provuar, por mendoj që të zgjedhim njërin që ishte i thjeshtë, ai që ty të goditi që në fillim që ka ato kurizin e bukur mbrapa. Provojmë atë tani? Po, patjetër. Okay. Fustani i parë nuk ishte zgjedhja e duhur për mua, nuk më pëlqeu sepse kishte i tërë gjithë gur. Është fustani Air Barcelonës 2015, totalisht i qëndisur dhe i punuar me kristale. Mua më pëlqeu, por duke krahasuar pastaj me fustanin e dytë që provuam, mendoj që ishte më mirë zgjedhja e dytë. Chante tu ba ba da ba da ba ba da ba da. O, pamje tjetër me këtë. Shumë bukur. Hava, shumë faleminderit. Si duket e vila? Fantastik. Bisa se kemi. E ndryshëra kemi, që në fillim, u kuptua, u morët vesh me syve. Veçantia e këtij fustani përveç se është kaq elegant, i thjesht, i fisëm, po ka kurizin një detaj që të bën një nuse moderne. Është tamam fustani që mendoj që të dhan nurin e nuses, edhe ti po të shkëlqen sy. Po, pëlqen shumë. Dhe të rri shumë bukur. Të tregon pikën e fortë të trupit tënd që janë proporcionet e rregullta. Vetëm me pak prirje barku sepse sot degustuam ushqimin tek Stella dhe e shkela pak, gjithashtu me bira. Ke ngrën shumë sot, ë? Apo kështu që do kemi pamje akoma më të bukur kur ti jesh nëse. Oh, shpresoj dom 2 kile. Po besoj se ai që ishte më thjesht më ndonjë më bukur. Duke ditur pak a shumë tipin e saj të hedhur, deri diku çapkëne, mendoja se do guxonte pak më tepër në zgjedhjen e fustanit që do kishte bërë. Ndërkohë që zgjodhi diçka tetë klasike, një fustan saten me një kuriz të tylt edhe të qëndisur, gjë që është një trend i fundit i 2016-s, por rezultoi shumë pozitive. Zuar, gëzuar të trashëgohesh dhe qofshë lumtur. Nusja tjetër në garë është Enke Leida. Ajo është 45 vjeç dhe kaq simpatike sa duket. Vështirë të thuash se nuk e ka gjetur njeriu në ëndrave për t'u martuar. Por ajo na rrëfen që në fillim se është gati të martohet për së dyti herë. Kjo dasma është për t'i dhënë një impuls të ri, për t'i dhënë një ndoshta edhe për të realizuar ato gjëra që ne nuk i bëjmë dot si dëshëm. Se këto nusat e reja i bëjmë gjitha dhe ne si bëjmë dot, nuk bëjmë dhe ne si që bëjmë këto.
Bashkëshortin ka më shumë se 20 vjet që e ka gjetur, dhe duket se ky përvjetor e ka shtyr edhe atë të bindet për të rimartuar. Enkeleda është tip shumë të ngulës dhe shumë e fortë në argumenta. Shkonim në përdasma dhe shore do vdes të bëjmë një nusë të bëjmë dasën tani. Kemi 20 vjetor martesë, kemi 25 vjet që jemi njohur, do në bëjmë të dy në 25 vjet. Kështu që është një vit dhe na e ta festojmë ndryshe. Dhe në fakt ajo ka përgatitur një dasmë ndryshe, një dasmë ku fëmijët kanë një rol të rëndësishëm. Anja dhe Orkida janë dy bekime për të dhe Adrianin. Ato kanë një mision këtë herë, ta bëjnë dasmën e mamit aq të bukur sa ajo të mos kërkojë të martohet edhe një herë të tretë. Filloi e gjitha me një katalog të ambient event. Po, dia që filloi si shaka. Filloi thoshte që sa bukur do ishte sikur ta kisha bërë dasmën në këtë kohë ku ka kaq shumë mundësi zgjedhjesh. Ndërsa tani është bërë gjitha e vërtet. Jeni gati ta shihni mamin nëse? Me zero press. Me zero press. Fakt më goditi që në momentet e para me idenë që kishte për të bërë ribetimin dhe rikonfirmimin e dashurisë. Mundova gjithmonë të isha e kujdesshme që të bënim zgjedhjen e dur, duke qenë se ky është një rast specifik, nuk është një dasëm tradicionale. Ky stili është okay në kuptimin e prerjes. Por cofa tjetë më të thjeshtë. Të pa që ndisur do me thonë, ti nuk jetë që ndisje të këto bezullime. Elegant, bezullime. Po në tërsin e vetë, jo. E, kuptaj. Themi që ta vazhdojmë provën, si thonë gocat. Pa, pa. Jemi dakord për një dakord. Mendova që fustani i parë, në fakt, do t'ishte i duhurit për Enkeledë, sepse kishte ndriçim mjaftueshëm, por edhe pa egzagjerime. Fustani i parë na bëri përshtypje që ishte goxha e ngarkuar për stilin e mamit. Ja ku jemi me fustanin vintage me xhepa, që në fakt na pëlqeu shumë në katalog. Si është ndjesia kur e shikon tani veten? Më të lehtë, më të manovrueshëm. Na kujtoi princeshën Elsën te Frozen. Është i bukur, po ka pak shumë shëngjim. Kishte detaje të bukura në fakt, edhe unë e pëlqeva së tepër me atë zgjedhje për shkak të materialit, se i shkonte shumë elementi i xhepave që i shkon për shtatë edhe tipit të saj sportiv, por ajo e ndjente veten të ngarkuar. Fustani i dytë ishte diçka më afër, po prapë jepte përshtypjen më shumë të një fustani dimrar sesa të një të sezonit verës. Kaluam te diçka komplet tjetër, një gjë shumë e thjeshtë, elegante. Ja ku jemi, i treti vërteti? Jam, jam rëkulluar, i rahat. Tani në lem pa fjaj. Jemi në të njëti mendim me mamin edhe ju. Dhe rezultoi që ndonjëherë ajo që nuk të godet duke e parë në katalog, është më e bukura për ty kur ti e shikon në trup. E kemi vënë gjithmonë në lojë për fustanin e parë, tani nuk kemi më shapë. Shtë? E treta e vërteta. Kishte emrin e mamit. Nuk ishte i ngarkuar, prandaj ishte aq i bukur. Unë jam shumë e lumtur që kam në salon njerëz të ty, Enkeleda, që janë raste shumë tralla, që bëjnë këtë ceremoni kaq të bukur dhe që kanë këtë thelb kaq të bukur në vetvete, ribetimin e dashurisë, kur ke prezente edhe dy fëmijët. Të mendosh që e gjitha filloi në kuadrin e shakas dhe tani jemi këtu. Nuk e besoni ti në fillim. Jo, ja, s'pa. Ja ku jemi, pra, gëzuar. Tani besoj se u konfirmua zogje gëzuar dhe jetë lumtur në vazhdim. Ishte viti 1995 kur Enkeleda dhe Adriani u martuan për herë të parë. Një dasëm e organizuar në një kohë të shkurtër, imazhet e së cilës të stampuara në fotografi, Enkeleda dhe Adriani i komentojnë me buzëqeshje. Ne tani kur më pyesin tani sa vjet ke martuar, i them kam 20 vjet. Edhe më duket çik kështu, thënë. Tirëm komshien që kishte një aparat fotografik, na bëri te koltuku, te divani, te karikja, te krevati në tokë. Fotot janë bukura, sepse janë bërë me dashuri, por prap nuk quhet një set. Nga sot e tutje, është nga momenti që do martohen, pse kur të më pyesin më saktë, kam një vit. Donë i fusim një reset i vasa periudhës, ëh. Kurse kësaj radhe kemi menduar ta nisim që të universiteti, aty ku ne jemi një orbe, se kemi qenë shok klase. No need to run.
megjithatë, kjo dasmë nuk vjen vetëm për të mbushur pengjet e së shkuarës, por edhe për të festuar 20 vite dashuri pa kushte. Një dashuri tashmë e formalizuar me një portret familjar mjaft të këndshëm, ku dy vajzat, Orkida dhe Anja, manifestojnë lumturinë e prindërve të tyre që me siguri kanë një sekret për të na rrëfyer. Por dua të them vetëm një fjali që unë nuk jam vënë kurrë në provë. E vetmja gjë që un kam pasur kur arsye të jem xheloze. Un kam qenë i parimit që Lea Litarin tjetrit ta zgjatë sa e do për vete, kështu që. Por ajo që do t'i intrigonte të gjithë është nata e tyre e parë pas martese. Me siguri ajo nuk do të jetë ashtu sikurse edhe netët e tjera të këtyre 20 viteve bashk. Përveç se kemi blerë të gjitha të brendshme të reja, çerçaft të rinj, që të dukemi që të dukemi tamam si ata që shkojnë të nata e pare martesës. Nata e pare martesës e ka më shumë atë kuptimi të martesës e pare. Se cili zgjodhi vetë të brëndshmet për natën e parë, por se cili kishte qëllimin që si do t'a bëj më surpriz tjetrit. E tani që gjithë shka është mirë menduar, dasma është gati të nisë. Asnjë orë nuk mund ta rrëfej se kur lindi kjo dashuri. Për Saidën ishte herët, ndërsa për Ilirin ishte koha e dur. Nuk një as hapësirë. Saida atë kohë ishte një studente shqiptare në Itali. I jetonte ditët me energjinë që e karakterizon edhe sot. Ndërsa Iliri jetonte një oqean më larg, në Florida. Por për tej kohës dhe hapësirës që i ndante, Saida dhe Iliri u takuan. Dhe ku mund të takoheshin tjetër përveç se në botën virtuale? Ta kemi i parë, ka qenë në Skype. Ma pëlqeu thjesht që ishte brune. Ishte një person me shumë kulturë, shumë i matur dhe në të folur gjithashtu. Mbas 2-3 muajsh unë fillova të ndiej diçka për të. Kjo ndjenjë që lindi rishtas nga bisedat virtuale e zvoglonte gjithnjë më shumë hapësirën e tij me Saidën. Unë isha nga Amerika për të takuar Saidën në Rom. Nuk më bëra të goditjen e madhe që prisja. Mbas gjithatyre muajsh u flisnim për ditë me orë të zgjatura dhe gjatë gjithë kohës me njëri tjetrin. Megjithse takimi i tyre i parë nuk i ngjante asnjë prej atyre takimeve ku shikimet fshehin plane për të ardhmen, dashuria i kishte përfshirë Ilirin dhe Saidën para se ata të preknin së afërmi atë që e dëshironin së largu. Puthja jonë e parë ka qenë në aeroportin e Milanos. Me puthjen do të vinte edhe shija e xhelozisë, një nga ato shije që Saida e ka kthyer sot në një dozë të dashurisë së saj. Unë nuk jam shumë xheloz, por Saida është xheloze. Më vlonte gjaku. Po thoj se ditë janë natë për natë. Për shafon njërën, për shafon tjetën, se është dhe tip shumë i dashur me shokët, me shoqet. Kur binte celulari, për shumë kokën e kishte të celularin. Dhe i kërkova të më jep të pasordin e Facebookut. Saida e ka natyrë kapriçën, kështu që do t'ja plotësosh. Dhe dëshira tjetër e Saidës ishte diçka më shumë. Një ceremoni fejese që sot të dy e kujtojnë duke buzëqeshur. Unë me maman dhe gjyshen time kam një raport shumë të veçan, duke shumë se jam rritur vetëm e to, dhe mendimi tyre ishte jerë zakonisht rëndësishëm. Ngelëm pak si të abitur se që shkuj qeros që nësëllën në shpi. Dhe gjyshja ime vazhdon të gjithë kohë se shikon të me një vëmëndje të jerë zakonisht. Isha në sikleta të ditë, sepse me kishë ndodhur që bëra në Golem një dush me uj pusi dhe u infektova i gjithi. Ju kryuan disa pika alergjie, dhe ditë e ishte imbushur plot putra. Kanë pa kohë që jetojnë bashkë dhe kanë mësuar shumë për njëri tjetrin. Nëse nga më të mdaja, bëhet më shumë për parat, pasi unë jam pak si shumë shpërdëruese e lekut, dërsa e Liri është më ekonomist. E ka shumë të vështirë që Saida të rinë në shtëpi. Po një ndër gjërat që mund të them që nuk më pëlqen tek Liri është pak që është pak neglizhent. Ajo që më bezdis më shumë është që për një gjë që duhet bërë, edhe duhet bërë, ajo do ta bëj me shpejtësi. Shumë herë mundohem që të korrigjoj, ti përshtatem tipit të tij, por megjithatë ky është karakteri im dhe mbase dy pole të kundërta të rishen. Përveç konflikteve që mund të ketë çdo çift, Saida gjeti tek Iliri figurën që i kishte munguar jetës së saj. Duke qenë se gjithmonë që e vogël më ka munguar kjo figura e babait, në momentin që njoha Ilirin dhe bëja shumë herë vetes këtë pyetje se si do jetë akoma kë raport dhe si sa e vështirë do të akoma kjo shkëputje për një kohë shumë të gjatë me mamën. Tek Iliri gjithçka që mund të më plotësonte nga ajo mungesë për shumë vitesh. Më jep gëzimin më të madh çdo ditë dhe mund të them që sot ndihem e plotësuar së bashku me të. Ta
Tani ata të dy janë gati të udhëtojnë bashk për një kohë si në përralla, derisa vdekja t'i ndaj. Unë sajtën e thresë më shkojnë. Po se plëcove tekat e sajtës, fillon të bënë zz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 
pufta. Juftojm që pas pak të ndiqni dasmën e puftës dhe mushkonjës. Përpara se konkurrentët të gjykojnë dasmat e njëra tjetrës, ato do të takohen për të njohur jo vetëm pretendentet, por edhe më shumë për ceremonitë martësore. Të treja nuset e ardhshme shndrisin e janë të gatshme të rëfejnë më të mirat për dasmat e tyre. Sigurisht, duke lënë pazbuluar disa nga surprizat, secila është e bindur se fitoria i takon dasmës së saj. Do të shijoj që të treja dasmat njësoj. Një çik timë më shumë. Më pëlqen ta fitoj, por jo se kam qëllim në vetvete. Në mënyrën si e kam konceptuar unë dasmën time, gjithmonë do mendoj që do jetë më mirë. Mendoj që do ta fitoj unë sepse ky është qëllimi që kam marrë pjesë në këtë kompeticion. Por, këtë takim, la tek nuset gjurmët e konkurencës që ka çdo garë. Më çapkën është Erika, ndërsa më e artikuluar, më e kontrolluar është Saida. Dhe mendoj Saidën që është konkurente. Besoj se me pak diferencë mund të fitoj zonja Enkeleida. Mendoj që konkurente më e fort mund të jetë Eriselda, vajza nga Suedia, sepse më duket si tip shumë e veçantë dhe mendoj që do ketë ide po ashtu të veçantë në dasmën e saj. Me trokitjen e gotave, konkurentët tona shijojnë edhe nisjen e luftës me fustane të bardhë. Cila prej tyre do ta shijojë udhtimin ultra all inclusive në resortin luksos të Antalias? Papion Aisha, dhuruar nga Sava Tours? Erika, Enkeleida dhe Saida janë gati të shkojnë në dasmat e njëra tjetrës. Ato do të vlerësojnë dekorin, fustanin, ushqimin dhe atmosferën. Ndërsa opinionit të tyre do t'i bashkohet edhe vlerësimi profesional i ekspertes së AMI Event, Amarda Toska. Kush do t'jetë fituesja? Këtë do t'a zbulojmë vetëm pas pak në Lufta e Nuseve. Erika, Enkeleida dhe Saida janë gati të shkojnë në dasmat e njëra tjetrës. Ato do të vlerësojnë dekorin, fustanin, ushqimin dhe atmosferën. Ndërsa opinionit të tyre do t'i bashkohet edhe vlerësimi profesional i ekspertes së AMI Event, Amarda Toska. Cila prej tyre do t'a shijojë udhtimin ultra all inclusive në resortin luksos të Antalias? Papion Aisha, dhuruar nga Sava Tours? Këtë do ta zbulojmë vetëm pas pak. E para është Erika. Ajo ka një dasëm me 120 të ftuar që do t'i pres tek Stella Resort. One day you will be mine. The clouds will part. The sun will shine one day. You will be dekor më duk në diçka normale, diçka e përdorë më parë, jo ndonjë ide unike ose originale ose... Ishte e këndshme si dekor, i thjesht, elegant. Ishte organizuar dhe ishte dekoruar ambienti në limitet e kohës, në një vënd relativisht të vogël. E vonisa ishte pak e tepruar. Nuk e di nëse kishte ndonjë problem. Ishte e arsyetuar edhe vonesa. Nuk i kemi ndarë, gjithçka ishte të shkoj perfekta. Ceremonia e betimeve është e para që do të duar trokitet, për para se nusja të nisë festën e vërtet. I used to dream myself to somewhere else. Më duke interesante që nuk ishte një antar bashkiak ose një pastor apo një prif, por ishte vetë çifti që e menaxhoi gjithë situatën. Until I chanced upon this road. Ku emocionova në momentin që ato i premtuan njëri tjetrit një vazhdimësi të historisë së tyre, dhe në momentin kur Erika u përlot, ai ishte momenti më i bukur. Sa ishte një improvizim nga ndonjë problem teknik që mund të ketë ndodhur momentin e fundit,
them që të dyja dolën shumë mirë dhe dua të përgëzoj. Kishte element bukur, lulet natyrale jepnin shumë jetë, jepnin ngjyrë, e thyenin kompleta të bardhën e akullt. Megjithatë, pjesa qendrore mbas çiftit nuk më pëlqen, pasi unë ato lulet e punuara me letra nuk më duk shumë e përshtatshme për kontekstin e sallës. Dekori i çiftit me lule, siç është edhe ka qenë në mod këtë periudhë, ishte bukur. We'll be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about touch of a hand, baby, now take me into your loving arms. Ishin shumë romantik me njëri tjetrin. Ishin një feeling tamam, siç duhet, si nus jam e dhëndrin. Erika nuse ishte wow, ishte vërtet rezolitse, fustani, ajo vetë. Mendoj se do kishin transformim më të këndshëm, madje me zëvëpres do mund të bëhem nuse se jam në fazën e rritjeve sipër. Nisa një diçka më të shregullt e pjesa e flokëve, jo aq fiks ose të ngrirë. Nuk jam te varianti me shumë lakë dhe me shumë. Tregon te finesi nusa. Një stilim flokësh edhe elegant, po edhe paksa madhështor, duke i lejuar edhe fustanit, duke elementi kyçë që ka i fustan, i cili është kurizi me tylin e tej dukshëm, që ka qenë një nga trendet e këtyre dy sezoneve të fundit. Ushqimi më duk mirë, normalisht ne jemi shqiptarë dhe ato çështjen e bollokut e kemi pak të rëndësishme. Pjata që më pëlqeu më shumë ishte mishi i shingjit me risotto. Ishte i shishëm, ishte i ngrohtë, i gatuar mirë, i butë. Pjesa tjetër më duk tradicionale shqiptare, por një gjë normale. Më pëlqeu pjata e dytë sepse ishte e ngrohtë sa çdoje dhe tepër e shishme. Ndërsa pjata e tretë, do thoja, është preferuara ime, sepse mua më pëlqejnë shumë kombinimet e mishit, sidomos me salcat e ëmbla, më shijoj. Ushqimi në dasmën e Erikës e vlerëson me 9 pikë? 8 pikë. Atmosfera në dasmën e Erikës fillimisht është pak e vakët. Më zgënjeu një çik në fillim. Mbase kjo edhe për faktin që të ftuarit janë diku tek 100-120 persona. Megjithatë nga mbesi dhe fundi sikur edhe un fillova të kërceja. Sidomos futja e grupit me veshje tradicionale të Shqipërisë së Mesme, e ndezën vërtet sallën, i ngritën të gjithë. Surprizë këndshme ku le të them pati edhe ato kulmin e atmosferës në këtë dasë, të gjithë ftuarit ishin në këmbë në atë moment. Atmosfera në dasmën e Erikës e vlerësoj me 7 pikë. E vlerësoj përsëri me 8 pikë. Atmosfera në dasmën e Erikës e vlerësoj me 8 pikë.
Dasma e dytë në radhë është e dyta edhe për vetë çiftin. Enkeleda është kujdesur që gjithçka të jetë si në ëndrat e saj. Më pëlqeu hirja në fillim që na mirëpritën. Ajo goca që ishte veshë nusë dhe ai çuni si dhëndër. Ishte një ide interesante, nuk e shohim të ndodhi shpesh. Ishte era parë që unë e shihja në koktejlin e një ceremonie. Më pëlqeu dhe më kuriozoi së tepërmi për të parë se çfarë do ndodhte në vim. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Dekori ceremonis ishte i këndshëm, i thjesht, përshtatet me ambientin jashtë, krijonte atmosferën e shtëpisë. Kishte detaje interesante, siç ishin ato karriket të cilat ndanin anën e dhëndrit dhe të nuses. Nuk kishte menduar që ta superonte natyrën dhe kjo ishte ajo që më pëlqeu më tepër. Emocionet e para vinë së bashku me betimet. Papi, a prenton të atuat të kërshare zi blenë të pusë të reja dhe përpishet të dëpin që ka koj që i ka në dola? Të kuptoj që e kur më do të të lejoj për përdojsh lavatricën? Ta adhuror zërën e sajtë stonuar për përpishet të këmdoj për ty? Ta pranosh faktin që arë ka të drejtë dhe për e ka gabim? Mami, a përndon të duash më shumë se çanta dhe këpucët e tua? Ta lejosh që të shonë deshjet e ti të futbolit edhe kur ti del shosh diska tjetër? Të mos përpiqesh asnjëherë të ndryshosh personalitetin sjellje ose mamin e ti dhe ta duash për atë që është? A përndon që ti jesh gjithmonë më e bukura dhe më e jashtëzakonshme në sytë e ti? Më e rëndësishme ja mamit dhe babit? A përndoni të doni njëri tjetrin sot, nesër dhe në pamundësi? Mund të them që ndodh shumë rrallë që në ceremoninë e ribetim ti të shohësh pasardhësin tënd, të mbaj fjalën për ty dhe mendoj që kjo duhet të jetë ndjesia më e lumtur dhe më e bukur që duhet të ketë mami dhe babi në ato momente. Edhe unë po të kisha mami dhe babi do më pëlqente shumë. Biles s'do të qaja se do leja nëmbar, mos të isha ca më talli tjetër. Dashuria ime, kemi qërë këshekun që një. Nuk jam penduar për asë një sekundë në ju, por një nga vitë që kemi ka gjerë bashkë. Dua të kalëm së bashkë, gjdo sekundë, gjdo një mërë, por vitë jalë, vitë, gjithë kohës që në rëmbojë. Ishte shumë emocionuese, shumë gjë e bukur. Zemra ime të kanton to, të ishe shumë të rritë. Kur ke dini që arë sfidash, jetë në kishtë të rezervuar, por të një që kam dhe dy përforcime, jemi një skuadrë patrushme, të në po qdo ditë, qdo orë, qdo minutë që ti të të kërkosh, në gjithë jetë nga shumë e lumëtur që kam të në po, pare 25 vjetësh dhe zjedja i mëshet. Po shumë. Mund të them që kjo ishte një nga ato ceremonit që unë emocionova më tepër. Po frymëzoi dhe mua për të bërë një ripetim asaj që do të fillitesh. Emra atë pyetë dhe shpirti i saj qofti i bekuar. Kostumi i pastorit ishte i njëjtë me kostumin e dhëndrit. Të lutemi sot për ditë për bekim të veçantë për Adrianin dhe Ekiletën, Orkidën edhe Anjën. Unë u luta dhe lutja që bëra ishte që t'i fali shëndet vajzave dhe ta jetojnë jetën e ta shijojnë bashkë me harmoni dhe me dashuri. I migliori anni della nostra vita. My love, there's only you in my life. The only thing that's right. My first love, you're every breath that I take, you're every step I make.
dekorimin sallë kishte një lidhje të fortë me natyrën, nuk kishte kërcitje të forta ku superonte dhe dominonte dekori i dasmave që jemi mësuar të shohim. Këtë tregonte mosmjeri dhe dekori i tavolinës çiftit, pasi përfaqëson dhe karakterin e saj që do të qëndrojë gjërat e vogla, gjërat e thjeshta, të punuara me delikatesë. E këndshme, shumë e këndshme. Më pëlqeu tema e dekorimit me orkiden, sepse ishte dhe emri i vajzës së saj, kështu që kishte edhe një lidhje virtuore. Kishte zgjedhur emrat e qyteteve të cilët çifti ka vizituar. Vetëm një detaj i bukur që e lidh të gjithë atmosferën, e lidh me jetën dhe me këto 20 vite të Enkeledës me Adrianin. Nisa më pëlqeu jashtë masa, shumë e hijshme, një zonjë vërtet. U kënaq, kërceu, nuk u lodha asnjë moment. Enkeledën nuk do ta shihja kurrë me një fustan më të ngarkuar apo me një fustan më ekstravagant, po thjesht do ta shihja një nuse tepër elegante, siç edhe tregoj që është. Detaje që nuk më pëlqeu në dasmën e Enkelidës ishte ëmbëlsira e vogël që ishte vendosur në pjatë. Ushqimi u vonua pak. Mua nuk më pëlqen ajo bashkimi midis peshkut dhe mishit. Kombinimi i peshkut me mishit më duk mirë sepse njerëzit që s'pëlqejnë mishin ta hanë peshk. Ishte mjaft i mirë, mund të them, ushqimi edhe shërbimi. Më pëlqeu shumë që ndërpritej pjata e dytë nga pjata e tretë me një sorbet. Ushqimi në dasmën e Enkeleidës e vlerësoi po me 8 pikë, e vlerësoi me 8 pikë, e vlerësoi me 9 pikë. Ndër surprizat që mund të veçoj që më pëlqeu më shumë ishte në momentin kur vajza e vogël i bëri si dhurat kuadrën me foto të ndryshme, ishte shumë e këndshme. I don't know if my parents are the best or just crazy. Nuk e di nëse ti jam më të mirë. Mua më duk më shumë si një event se sa dasëm, po ishte shumë këndshëm. Fotot e dasmës së parë që shumë interesante, pasi ishte e bukur të rishikoja si ka qenë dhe si është. Dhe them që është shumë e mirë sot. Burri më duk i bukur si atëherë edhe tani. Atmosfera në këtë dasëm ishte maksimale, mund të them. It's my Orkida shoqëroi me kitarë disa këngë rocku, ndërkohë që mama dhe babi kërcenin, sepse në fakt në atë familje duke që kërcenin dhe këndoi shumë rock, jetohej shumë rock dhe jetohej jeta në mënyrë shumë sportive. And as I continue, the gang is going crazy. So what can I do? I really beg you, my lord. To me, dancing is just like a sport. Anything fly, it's all good. Let me jump in and set in the trumpet. Mambo number five. Pista nuk ishte për asnjë moment bosh. Kërceva, këndova, u kënaqa. Edhe mund ta sensoj dhe një natë veçantë. Tani bëj dhe rezerva për dasmën tjetër.
Atmosferën e dasmën e Keledës e vlerësoj me 10 pikë. Me 8 pikë. Atmosferën e dasmën e Keledës e vlerësoj me 9 pikë. Dhe nuk kishte si të përfundonte ndryshe kjo ceremoni. Nuk ishin fishek zjarët që u jepnin ndriçim të gjithve, por betimet dhe dashuria e tyre që ngjitej deri lart. E treta dhe e fundit në gar është Saida. Ajo ka ftuar në dasëm 275 persona. Gjithçka nisë me një ceremoni në kishë, sepse për Saidën, betimet kanë më shumë vlerë kur bëhen në altarin e kishës, në vendin ku dashuria merr një bekim ndryshe. You've built your wall so high that no one could climb it. But I'm gonna try, would you let me see beneath your beautiful, would you let me see beneath your perfect. Take it off now, girl, take it off now, girl. I wanna see inside. Would you let me see beneath your beautiful Katarja. Kisha ishte dekoruar normal. Besoj se kisha nuk do dhe shumë dekorim se ka vetë atë bukurinë e vet. Më duket se po ti vësh shumë bëhet too much. Fustani i nusës ishte i bukur, por për mua ishte zgjidhje e gabuar, sepse para kishte zgjedhur një model siren që nuk i shkon trupave të shkurtër. Më pëlqeu shumë fustani, ishte elegant, ishte i ngurtë, kështu që tregonte linjat e trupit. E pengonte jashtëmase. Aty ku duhet heste me një hap sigurt, sepse shkonte para Zotit për të bërë betimin, e kishte mendjen gjithkohës kokën ulur të rregullonte ku ngeste. Nusja hodhi mullën, unë e kapa dhe ndre kafshoj. Nuk e di kush e më katari, ai që e kafshoj apo ai që e kapi. Mua por nuk kishte rënë, do të kisha hapur duart, nuk do të aprisja. Sepse nuk e di, më duket pak e çuditshme që jesh atje si mëkatarja që të ka rënë molla e mëkatit. Nuk do ta pranoja këtë rol. Erika dhe Enkeleda tashmë janë çliruar nga emocionet e dasmave të këtyre dhe janë gati të vlerësojnë dhe të shijojnë çdo moment në dasmën e Saidës me kushtin e vetëm që të fitojë më e mira. Ambienti ishte shumë i madh dhe ishte bosh. Pisa pishinës ishte komplet e vakët. Love me like a river does. Por zbesoj që kurvoj më shumë duke dhe më bukur. Ishte dekoruar shumë bukur me foto të vjetra, foto që nga fëmijëria. Love me that is all. Më pëlqeu së tepërmi këndi fotove, do ta veçoja si një nga detajet që më mbeti në mendje, sepse ajo retrospektiva që ishte një gjetje në fakt e çiftit, më bëri të mendoja që çifti vërtet e vlerëson familjen dhe mbi të gjithë. A e sëfondin prapa qefën du në qikë perdja me bardhë nga tërë dekorimi, por më pëlqevën që lullet ishin naturale, pavarësisht si shtetore mbushur, po ishin lullet naturale. Perdja e bardhë. Pëlqyen karike që si ishin veshur, ishin më thjesht, më bukur. Dekori në dasën e Saidës e vlerësoj me 9 pikë. E vlerësojmë me 8 pik. Dekorin në dasmën e Saidës e vlerësojmë me 8 pik. Ishte shumë emocionus momenti kur hyri Saida.
Sajda kur iri nuse me dhëndrën dhe i të shante. Në qikë dhëndrën se i të shkryshen dhe tulla. Ja, asë ishte njëri mirë. Kishte nurë si nuse, që e këndshme, që e buzë qeshur. Fustani ishte i bukur, prishkonte, ishte më lozonjare me të, nuk duke që gjojnë ngarkuar. Ishte thjesht dhe bukur. Më pëlqen zgjedhja që Sajda ka bërë për fustan e saten. Ai ishte një fustan aq pompos sa edhe i fisëm, elegant dhe duke që ishte shumë komod, sepse Sajda ka kërcyer shumë lirë shumë me të. Nuse dhe na u duk si kur s'na e varë shumë, po okej, okay, neve kërcujem gjithë se si ja bëm respektin. Gëzuar, rashigohet nusja, e ne të lumtura. E mirë sosin, pje përgjej mirë. I zotë dhe ka një shi e që ditëshme. Ka marë uria, jo të kisha, jo andë, jo këtë. Ishte munduar të bënte një miksim të modernes me tradicionalen, dhe për mua kishte dështimi. Pjata e parë më pëlqeu. Është traditë që pjata e parë është më e bollshme, sepse të gjithë përshtypjen e parë marrin nga pjata e parë. Antipasta ishte miksuar me fruta, gjë që më pëlqen. Pjatat e tjera pastaj ishin ato që ne jemi mësuar edhe t'i shohim në përdasma. Asaj fërkesës ta vdeu çaqe, i bënëm një analizë shumë të madhe. Mizi për akil, ke qenë. Të gjeka të zhytesh, të gjeka një copë mishi, gjithë me lëngë. Për fundim gjetëm qik mishë. E ka shien e mishit. Ja, shikoni tani, si e merë kafshatë të shqiptari. Ushimin e dasmën e Sajdës e vlerësoj me 8 pikë. Kishte shumë surpriza, nga cila do veçoja kërcimin indian që kërceu dhe Sajda. Ishte një kërcim dedikuar ekskluzivisht burrit të saj dhe unë hera herës nuk e dalloja atë nga balerinat. Më kërceu shumë mirë. Nga gjithë surprizat, më pëlqeu më shumë kërcimi që kërceu Sajda dhe uli dhëndrin poshtë dhe i tha, shiko ti tani se unë jam këtu. Do me thënë që sot haroj të i tutje. Nusja isha shumë aktive, po shion të jashmase. Kjo më përqeu shumë, sepse fund të fundit ajo duhet a shioj. Atmosfera që është kërqyër, kështë goxha, si dhe nusja, si dhe dhëndri, si dhe tëftuarit kërceni, si dhe unë. Nuk ka një gjë që më ka përqyër, është pjesa e atmosferës, do me thënë, cilën e shiova dhe vetë. Atmosferë në dasmën e Sajdës e vlerësoj me 10 pikë. Me 9 pikë. E vlerësoj me 10 pikë. Se ti e mati, jetës time, vetë për ty do të të jetoj.
t'jetë fituesja, Erika, Enkeleda apo Saida. Ashtu si në takimin e parë, ato janë sërish të treja bashkë, por tani me emocionet të tjera. Vetëm njëra prej tyre do të mund të fitoj luftën e nuseve. E bashkë me të edhe një udhtim breslënës në Papion Aisha në Antalya nga Sava Tours. Një çmim që ka nisur të tundoj jo vetëm nuset, por edhe partnerët e tyre. Deri më tani, gjendja e pikëve është Erika, 95 pikë. Enkeleda, 103 pikë. Saida, 101 pikë. Të treja nuset janë gati të dëgjojnë komentet e njëra tjetrës për dasmat e tyre. Por më parë ato kanë votuar me 20 pikë për dasmën më të mirë dhe me 10 pikë dasmën e konkurentes tjetër. Edhe pse gjithçka ka mbaruar dhe pikët nuk mund të ndryshojnë, Erika, Enkeleda dhe Saida janë kurioze për komentet e konkurenteve të tyre. Dhe e para që do të përballet me komentet është Erika. Dasma ime ishte e thjesht, nuk bëra diçka të dukesh. Ishte një dasmë tradicionale dhe unë e shijova. Konkurentët unë i bëra shoqe, por ato të dyja më dukën gripsha. Kështu që unë nuk e di nga kush do ta hash pullën më shumë, nga njëra apo nga tjetra. E vonisa ishte pak e tepruar. Nuk e di nëse kishte ndonjë problem. Të them të drejtën, kisha një problem teknik. Ai që do të celebronte ceremoninë martesore, në moment të fundit nuk erdhi, kështu që e mora në dorë situatën dhe e bëra vetë me Zenin. Tani pra do shajnë këto. Ku emocionova në momentin që ato i premtuan njëri tjetrit një vazhdimësi të historisë të tyre, dhe në momentin kur Erika u përlot, a ishte momenti më i bukur. Ato lullet, punuara me letra, nuk më duk shumë e përshtatshme për kontekstin e salës. Pësoj se këto janë shije, se si e pamë dhe në dasmën e Saidës me gjysëm lullet naturale e gjysëm artificiale. A me ndoje se të këshin transformim më të këndë, që madje me zëpër prez do më të pëjmë nusë, se jam në fazë në rritje dhe sipër. Kur je e bukur çdo ditë, është vështirë të shkëlqesh një ditë. Se Saida, në dasmën e saj në kish, flokët i kishte e madje pa të kreura. Nëse janë një diçka më të shregull të pjesa e flokëve, jo aqë fiks ose të ngrirë. Nuk jam të varianti me shumë blakë. Ishte të drejtë, kisha shumë blakë në flokë, edhe nuk më pëlqen dhe mua ashtu si që doja. Atmosfera në dasmën e Erikës fillimisht është pak e vakët. Më zgënjeu një çik në fillim. Po, megjithatë nga mbesi dhe fundi sikur edhe unë fillova të kërceja. Të drejtë ka ashtu them unë. Pasi ka dëgjuar komentet e dy nuseve të tjera, a mendon Erika se do ta fitoj këtë garë? Kam patur kaq shumë stres të dasmën time dhe atmosfera sisht ajo që unë prisja. Kështu që nëse dy konkurrentët e tjera dihen mirë, të fitoj unë. Është rada e Enkeledës që të njihet me komentet e Erikës dhe Saidës. Uroj që gocat i kenë shijuar dasmat e tyre, por unë jam shumë e kënaqur me atë që bëra vet. Pres ato komentet shpotitse me gallata të Erikës, do doja shumë të kisha, por edhe ato kritikat një çik tensionuese të Saidës. Vetëm gjë që nuk më pëlqeu është që kostumi i pastorit ishte i njëjtë me kostumin e dhëndrit. Gjëra ndryshojnë, por nga mënyra se si mund të ketë rëndrita, sa i do mund të ketë drejtë, por gjithsesi për mua kostumi atit ishte më i veçantë. Lutja që bëra ishte që t'i fali shëndet vajzave dhe ta jetojnë jetën e ta shijojnë bashkë me harmoni dhe me dashuri. Kjo që ka shumë e veçantë, shumë emocionuese, shumë faleminderit Erika. Mua nuk më pëlqen të hambul cilë për para ushimit. Thot arti në guzhin i përzien të ëmblën të thartën të kripurën. Nuk thot ëmbëlsira para, ëmbëlsira pas. Me që të atë kjo është opinioni Saidës, nuk kam farë problem. Dërë surpriza që mund të veçajshëm, për që më shumë ishte, minti kur vajza e vogël i bëri të dhurat kuadron me foto të ndryshme. Për qenë shumë që Saida e ka ka për këtë si momentin më të bukur. Faleminderit. Kur e pash filmin, që ishte e Keleda Anuse bashkë me burin, burin më duk i bukur si atëre dhe tani. Moj Erika. Koment i Erika sa më pëlqeu. Më frymëzon dhe mua për të bërë një ripetim as 25 vjetësh martes. Shumë mira, shumë pozitive. Kusat janë të vërteta. Tani që gjithçka ka përfunduar, si ndihet Enkeleda për këtë sfidë? E ka marrë shijen e mirë. Nuk jam shumë larg fitores.
Saida, që gjithnjë është shfaqur strikte në atë që kërkonte për dasmën e saj, është tani gati të gjendet përballë kritikave të nuseve konkurrente. Dy dasmat konkurrente në krahasim me dasmën time mendoj që atmosferën nuk e kishin në nivelin e dasmës time. Mendoj se Enkeleida mund të ketë qenë më shumë e ashpër në komente se sa Erika. Nusja hodhi mullën, unë e kapa dhe ndre kafshoj. Ishte shumë i këndshëm se ajo e priti dhe do ndri e kafshoj. Më pëlqeu. Mua po më kishte rënë do të isha hapur duart, nuk do ta prisja. Sepse në, nuk e di, më duket pak e çuditshme ti jesh atje si mëkatarja që të ka rënë molla e mëkatit. Nuk do ta pranoja këtë rol. Se ato janë tre dite të kishës ortodokse dhe normalisht nuk ka pse të kapemi dhe me mollën hapim duart apo mbyllim duart. Megjithatë është opinioni i Enkeleidës. Love me like a river does. Kisha dhe një koment plotësues. Në këtë botë jemi gjithë mëkatarë dhe i pranojmë mëkatet tona. Duhet jemi të denjë dhe t'i pranojmë ato se gjithë të tillë jemi. Saida, kur hiri nuse me dhëndrën dhe i çonte. Një qikë dhëndrën se i të shkëshën dhe tua. Ja, atë ishte njëri mirë. Është traditë që pjata e parë është më e bollshme, sepse të gjithë atë përshtypjen e parë marrin nga pjata e parë. Enkeleida nuk më çudit as pak, pasi që në momentin e parë e kam kuptuar tipin e saj. Thjesht komentet e saj më duken tendencioze për të gjetur arsye dhe për t'ulur pikë. Dhe antipasta në asnjë vend botës nuk mund të jetë e bollshme. Asaj fërkesës i bënëm një analizë shumë të madhe. Kishte as kishte mish. Përfundim gjetëm çik mish. Zgjyr. Nuse na u duk sikur s'na e varri shumë, po okay, ne do kërcyem gjithsesi ja bëm respekt. Më vjen shumë keq se kam kërcyer dhe me Enkeleidën. Dhe madje tavolina, shkova, i përshëndeta, gjë që Enkeleida nuk e bëri, por ne kemi keq që ka bërë përshtypje. Të gjithë surprizat më pëlqen më shumë kërcimi që kërcëu Saida dhe uli dhëndrin poshtë dhe i tha, "Shiko ti tani se un jam këtu." Ajo pëlqeu. Më pëlqen shumë komentet e Erikës, pasi ka një humor shumë me delikatesë dhe pozitive. Transmeton pozitivitet kur flet, do të pëlqej. A mendon Saida se dasma e saj është vlerësuar me 20 pikë nga konkurrentet? Unë mendoj që do ta fitoj sepse të gjitha qëllimet që kisha gjatë dasmës time i realizova. Tre nuse konkurrente në garë që tentuan të shijonin dasmat e njëra tjetrës, me egon për të patur se cila festën më të bukur, tashmë janë gati të presin limuzinën që do të zbuloj edhe fituesin e kësaj lufte me fustane të bardhë. Duket se ato e kanë shijuar shumë këtë eksperiencë dhe se umbetet ta presin këtë moment me urimet më të mira për dy nuset e tjera. Mësuar që princeshës t'i izbresi princi i kaltër. Dhe Adi ishte e veshur me një kostum të kaltër, jo më kaltë, kështu që e meriton t'jetë princi i kaltër që do zbresi nga limuzinat. Nuk ka pse duhet të fitoj, që është më përqen të fitoj. Se cila prej tyre mban me vete emocionin e garës. Cili nga djemt do të sjell bashkë me buqetën edhe zarfin e një udhtimi fantastik në Papiona Isha në Antalya. Duke zbritur nga limuzina, Iliri ka dhuruar Saidës një tjetër gëzim. Ajo ka fituar luftën e nuseve. Dasma e saj u vlerësua me 20 pikë nga dy konkurentet, duke arritur kështu një total prej 141 pikësh. Urime, ju keni fituar një javë pushime në një nga rezortet më madhështore të Antalyas, Papilona Isha 5 yje, Ultra All Inclusive. Është hoteli që do t'ju ofrojë një muaj mjalti si në përrall, ekskluziviteti i Sava Tours. Faleminderit. Por ne kemi një surprizë, nuk do ikim me bashortin, do ikim ne të treja. Kjo luftë që i ktheu këto tre nuse në mike, ofron edhe një fund të lumtur. E dyta në garë u rendit Enkeleida. Dasma e saj u vlerësua me 133 pikë, ndërsa ajo e Erikës në vend të tretë arriti një total prej 115 pikësh.